Në këtë edicion do të ndiqni. Pas vërshimeve në Gjakov, urat ende s'janë riparuar. Katër marsi, afati I fundit për zgjedhje të presidentit të vendit. Shtatë mjekë specialist të rinj shtohen spitalit Isa Grezda në Gjakov. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Përmbytjet e ndodhura në javën e parë të janarit në gjithë komunën e Gjakovës shkaktuan dëme të konsiderueshme edhe në infrastrukturën rrugore. Anësorët e disa urave u dëmtuan duke penalizuar edhe qarkullimin e rregullt. E për të kuptuar nëse dëmet të shkaktuara në anësorët e urave u sanuan, ndjekim kronikën në vazhdim. Janë bërë më shumë se 20 ditë nga vërshimet në komunën e Gjakovës, ku përveç dëmeve në prona private, shtëpi dhe bujqësi, janë shkaktuar edhe dëmtime serioze në ura. Ura mbi lumin Ernik, e cila lidh fshatrat Mogliz dhe Raç me rrugën Bujaroka, paraqet rrezik të madh për qytetarët pasi në të dy anët mungojnë hekurat mbrojtës. Sidomos gjatë natës kalimi është I vështirësuar për vetura e veçanërisht për këmbësor. Gjendje jo më e mirë është edhe të ura në rrugën Hysen Mehmeti, e cila është e ngushtë dhe po ashtu pa hekura rrethues. Banorët detyrohen të ecin në mes të rrugës duke u ekspozuar ndaj rrezikut nga automjetet. Po ashtu ura tjetër në lumin Lukas në rrugën Bekim Femiu është pa hekura mbrojtës duke shtuar rrezikun për kalimtarët. Kjo gjendje vazhdon tashmë prej më shumë se 20 ditësh, pa asnjë intervenim për rregullimin e hekurave të urave. Disa banorë të cilët kanë folur jashtë kamerës kanë deklaruar se problemi është adresuar tek institucionet përkatëse, por deri më tani nuk është ndërmarrë asnjë veprim për përmirësimin e situatës. Katër marsi këtij viti është afati I fundit kur Kosova duhet të bëjë zgjedhjen e presidentit apo presidentes së re. Ekipi ynë sot ka siguruar opinionet e disa qytetarëve se çfarë ata mendojnë për zgjedhjen e presidentit dhe kush sipas tyre do të mund të ishte figura më e qëndrueshme për këtë post, presidentja aktuale apo ndonjë personalitet tjetër. 4 marsi këtij viti është afati I fundit kur Kuvendi I Kosovës duhet të zgjedhë presidentin apo presidenten e re të vendit. Në lidhje me këtë proces të rëndësishëm politik, ekipi ynë ka siguruar sot opinionet e disa qytetarëve, të cilët shprehin mendime të ndryshme rreth zgjedhjes së presidentit të ri. Një qytetar u shpreh me shpresë se presidentja aktuale do të vazhdojë edhe për një mandat tjetër, duke theksuar se ajo meriton më shumë mandate për punën e deritanishme. Kjo është ka ndodhur në këtë rastin që në Davos presidenti I Amerikës e pranoi qaq mirë dhe boni nënshkrimin e paqes. Kjo për ne është një arritje shumë e madhe. Jemi një shtet I vogël, po jemi mik me një shtet të madh, që kretë bota me Amerikën është, ata që kanë mand pak. E tash, edhe këta që mendojnë e hesitojnë që mos më konë kjo kryetare gabojnë shumë. Se Vjosa Osmani e meriton mi pas mandatin jo tash, po edhe mandatet edhe tjera. Se me punën e vet e me zgjutësinë e vet, kjo neve na zbardhi fytyrën. Edhe tonë herë duhet me mendu që nuk ka alleat më të fortë se Amerikën, veç me Amerikën. Ata që janë kundra Amerikës, ata kanë dështuar dhe do të dështojnë. Ndërkohë, një qytetar tjetër mendon se zgjedhjet e reja do të ishin zgjidhja më e mirë për vendin. Unë mendoj edhe shpresoj që do të ketë zgjedhje presidenciale në Kosovë. Për çfarë arsye? Arsyeja se kjo deri tash nuk u kon gjithë përfshirëse, përqarëse, ka përqa popullin. Kur qysh I konvenoj ke asaj, hero bohke me ta, tani ja kthej ke këti, e asaj, e këto nuk I kom si kom në qef. Mendimet e qytetarëve rreth zgjedhjes së presidentit të ri mbeten të ndara, derisa disa shprehin mbështetje për vazhdimin e mandatit të presidentes aktuale, të tjerët vlerësojnë se zgjedhjet të reja do të ishin një mundësi më e mirë për ndryshim.
Me vendim të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë në Kosovë, sasia e qumshit Aptamel R2 përfundimisht duhet të largohet nga tregu, pasi në përbërjen e tij është gjetur substancë e rrezikshme. Ekipi ynë sot ka vizituar disa farmacistë të komunës së Gjakovës për të kuptuar nëse e gjithë sasia e produktit në fjalë është larguar nga stoqet e farmacive. Me vendim të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë në Kosovë, produkti ushqimor për foshnja Aptamel R2 është larguar përfundimisht nga tregu, pasi në përbërjen e tij është identifikuar një substancë e rrezikshme për shëndetin. Pas këtij vendimi, ekipi ynë ka dalë në terren për të verifikuar zbatimin e masës në nivel lokal. Gjatë ditës së sotme kemi kontaktuar disa barnatorë në komunën e Gjakovës për të kuptuar nëse ky produkt vazhdon të gjendet në barnatorët e tyre, ndërsa farmacistët me të cilët biseduan prapa kamerave u shprehen se për një kohë të gjatë nuk e mbajnë më këtë produkt në shitje, pasi që edhe me çmim ka qenë më i lartë se brendet tjera, dhe se nga verifikimet në terren nuk u konstatua prania e qumshtit Aptamel R2 në barnatore që ekipi i televizionit Syri i vizitoi sot, ndërsa farmacistët apeluan që prindërit të jenë të kujdesshëm dhe të informohen vetëm përmes burimeve zyrtare për produktet ushqimore për foshnja. Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka ritheksuar se mbetet e përkushtuar në mbrojtjen e shëndetit publik dhe se do të vazhdojë kontrollet në të gjithë territorin e Kosovës për të siguruar që asnjë sasi e këtij produkti të mos qarkullojë më në treg. Spitali të Përgjithshëm i Sagrezda në Gjakovë janë shtuar edhe 7 profesionistë të rinj të specializuar në fushën e dermatologjisë, endokrinologjisë, pulmologjisë, oftalmologjisë dhe gastroenterologjisë. Me angazhimin e tyre dukshëm do të ketë lehtësi për pacientët e gjithsesi edhe cilësia e kujdesit mjekësor do të rritet. 7 mjek specialistë të rinj janë shtuar sot Spitalit të Përgjithshëm i Sagrezda në Gjakovë duke forcuar ndjeshëm kapacitetet profesionale dhe shërbimet shëndetësore për pacientët e hospitalizuar dhe të gjithë qytetarët. Kjo rritje e stafit mjekësor është jashtëzakonisht e nevojshme për pacientët, pasi ndikon drejt për drejt në uljen e pritjeve, përmirësimin e cilësisë së trajtimit dhe zgjerimin e spektrit të shërbimeve specialistike. Doktoresha Lorena Ruka, specialiste e dermatologjisë, doktor Faruk Iljazi, specialisti endokrinologjisë, doktor Arton Hoti, specialisti pulmologjisë, doktor Halit Delia, specialisti pulmologjisë, doktor Durim Nuza, specialisti pulmologjisë, doktoresha Lisa Qurdina, specialiste oftalmologjisë dhe doktor Fatbardh Kadria, specialisti gastroenterologjisë, janë të 7 mjekët të rinj që sot nënshkruan kontratën dhe nga nesër do të jenë në krye të detyrës në repartë që i përkasin fushës së tyre të specializimit. Specialistët të rinj do të angazhohen në fusha kyçe të mjekësisë në diagnostikim, trajtim dhe ndërhyrje të specializuara. Prania atyre mundson ofrimin e shërbimeve më të avancuara brenda Spitalit i Sagrezda, duke reduktuar nevojën për referime jashtë Gjakovës dhe duke rritur sigurinë e pacientëve. Ky zhvillim përfaqëson një hap të rëndësishëm drejt përmirësimit të sistemit shëndetësor lokal dhe një garanci e madhe për kujdes shëndetësor cilësor për qytetarët e Gjakovës dhe zonave përreth. Të gjithë aplikantët që janë regjistruar në zyrën e punësimit në Gjakovë dhe kanë mbi 18 vjeç mund të aplikojnë në thirrje për aplikim në trajnimin instalimit dhe mirëmbajtja e sistemeve solare. Ndërkohë për të gjithë të interesuarit, aplikimi do të jetë i hapur deri më 29 janar. Agjencia e Punësimit e Republikës së Kosovës ka shpallur thirrje për aplikim në trajnimin instalimi dhe mirëmbajtja e sistemeve solare. Udhëheqësi në qendrën për aftësim profesional në Gjakovë Arbër Zhubi tha se kushtet për realizimin e këtij trajnimi në qendër janë shumë të mira. Agjencioni i Punësimit bashkëpunim me donatorët e jashtë, ka lansuar një profesion për mu aftësu për diçka të re, është inovative, bëhet fjalë për instalimin dhe mirëmbajtjen e sistemeve solare, gati që mojnë me thonë se një vetëm kemi filluar përgatitjet dhe tani ka ardhur deri te finalizimi dhe pritet gjatë muajit shkurt vetëm të fillojnë grupet e para për të aftësuar këtë profesion, i cili është
shumë interesant edhe për Kosovë dhe për qytetin tonë. Ky projekt është në 2 komuna, fillon me Prishtinë dhe Gjakov dhe pastaj të zhvillohet me tutje edhe në komuna tjera. Ai shtoi se pritet interesimi i madh nga qytetarët pasi energjia solare është gjithnjë e më kërkuar në treg dhe aftësimi në këtë fushë zgjon interes të veçantë. Mendoj se është interesimi do të jetë shumë i madh, sepse pritet në komunën tonë të ketë shumë kompani të cilat do të mirën me këtë biznes, edhe normal kërkohet njerëz të aftësuar sa më mirë për ta kryer këtë punë. Aplikantët duhet të jenë të regjistruar në zyrën e punësimit në komunën e tyre dhe të jenë mbi moshën 18 vjeç. Përparësi do t'u jepet kandidatëve që kanë përfunduar trajnime në instalime elektrike ose arsimin e mesëm profesional në fusha të ngjashme. Në gjithë globin, 27 janari njihet edhe si dita ndërkombëtare përkujtimore e Holokaustit, e shpallur nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2005, ku përkujtohen viktimat e Holokaustit. Pjesë e kësaj histori janë edhe shumë familje gjakovare, të cilat dhanë kontributin e tyre në strehimin e familjeve hebrenje në rrethana dhe kushte shumë të vështira. Holokausti mbetet njëra nga tragjeditë më të mëdha të kohës moderne dhe megjithse njihet botërisht në veten ngërthejnë edhe miliona tragjedi personale dhe rrëfime të patreguara. E pikërisht me 27 janar në ditën ndërkombëtare përkujtimore e Holokaustit, shpallur nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2005, përkujtohen viktimat e Holokaustit. Krahas familjeve të tjera në gjithë botën, edhe në Kosovë ka shumë familje kosovare që dhanë kontributin e tyre për strehimin e familjeve hebreje. Gazetari Lek Rezniqi në një nga misionet e Mediumit ton ishte shprehur se bazuar në studimet e tij në këtë fushë, kontributi i familjeve kosovare ka qenë i madh. Ka shumë familje gjithandej nëpër Kosovë që kanë dhënë kontribut të çmuar për të shpëtuar dhe strehuar hebrejt që më pastaj kanë mbijetuar. Rezniqi tutje tha se në rrethanat në të cilat ka ndodhur strehimi askujt si ka shkuar ndërmend që të linte me shkrim ndonjë dëshmi për formën dhe mënyrën e strehimit të familjeve hebreje. Në ato rrethana askujt nuk i ka shkuar ndërmend shkruhet tash në letër që filani ja shpëtoi jetën këtij ose atij, vetëm ka qenë me rëndësi të shpëtohet jeta e atyre që ishte në rrezik dhe ata ishin në besë, u kishin dhënë besën për shkak se rrezikohej edhe vetë familja që i strehonte, jo vetëm kryefamiljari, por e tërë familja, në rast se ata do të ziheshin, pra në rast se do të gjendeshin në shtëpinë e tyre dhe pastaj do të vinin që të kontrollonin. Gazetari Rezniqi përmendi edhe disa mbiemra nga Gjakova që janë të dokumentuar tashmë në hulumtimet e tij si familje strehuese. Natyrisht, përveç familjes Mulla Shabani, ka edhe familje të tjera, të cilat mund ta përmendi për shembull edhe familjen Nuza, familjen Leshi dhe të tjera, por ky është një proces që po vazhdon për t'i gjetur dhe për t'i hulumtuar. Ne në muajin gusht e kemi pasur edhe një ngjarje shumë të rëndësishme për shkak se në Prishtinë u inaugurua një monument iniciative e Ligës Qytetare Shqiptar-Amerikane të ish-kongresistit Joseph Diogarti dhe Shirley Cloyce Diogarti, për të ndërtuar një monument në kryeqytetin e Kosovës, i cili do të nderonte dhe përkujtonte këta shpëtimtar, pra këta protagonist të kësaj pjese të historisë për të cilën ne të gjithë krenohemi. Edhe ajo është vetëm një pjesë e shumë atyre, sepse ka dhe të tjerë, natyrisht që kemi informacione edhe për familje të tjera që kanë shpëtuar, por ajo që e përmenda që në fillim, puna e dokumentimit është shumë e vështirë. Madja i vuri theksin edhe të 2 vajza të strehuara në familjen e tij, të cilat pastaj vazhduan shkollimin gjatë kohës sa u strehuan aty. Në familjen tonë që kanë qenë 2 vajza të vogla, të cilat kanë shkuar në shkollë pastaj, kur familja jonë në atë kohë ka jetuar në Deçan, stërgjyshimi ka shpëtuar në Deçan, dhe ato i ka marrë profesori gjuhës frenge, Beqir Kastrati, që edhe në Gjakove mban emrin e tij një rrugë, i ka marrë në klasën ku ai ka dhënë mësim dhe ka bërë që nxënësit e tij
të mos bëjnë asnjë veprim të diskriminimit apo diçka, por t'i pranojnë si çdo tjetër, si dy nxënëse të reja që erdhen në klasë. Edhe ka vazhduar t'i mësoj ato në gjuhën frenge. Për gjatë viteve, Kosova ka ruajtur edhe kujtime të ndihmës së popullit shqiptar ndaj hebrejve. Studiuesi Rezniqi foli edhe për një raport familjar i ndërtuar me mbesën e familjes hebreje, të strehuar në familjen Rezniqi. Me mbesën e mjekut hebrej që ka shpëtuar së gjyshi, Shelli Rahel Levi Drumer, ajo jeton në Izrael dhe ajo në vitin 99 na ka kërkuar familjen tonë në për kampet e refugjatëve në Maqedoni, që tani t'i ndihmoj ajo familjes që dikurja ka shpëtuar gjyshin. Dhe kontakti tashmë kishte humbur në vitet 90 për shkak të racanave në ish Jugosllavi, dhe ne nuk e dinim as se kush ishte ose ku ishte, por pastaj vjen dhe ishim në Shkup dhe pastaj neve na lajmëruan që po ju kërkan dhe ajo me një fotografi të stërgjyshit që kishte vdekur në 72-shin na kërkonte në përkampet të refugjatëve në për Maqedoni dhe pastaj ne u habitëm se kush mund t'jetë me fotografinë e stërgjyshit na kërkoi neve tash në vitin 99 dhe kështu u rivendos kontakti. Të dhënat për numrin e saktë të hebrejve në Kosovë gjatë luftës së dytë botërore janë të vështira për tu përcaktuar me saktësi. Një tjetër sukses kanë shënuar në shoqatën Bereqeti në Gjakov, pas një bashkëpunimi me vullnetmirët të shoqatës. Janë siguruar 20.000 euro për blerjen e një banese të veteranit ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Arben Hrudi. Nismë kjo e nisur po gjatë këtij muaji. Janë bërë një muaj që nga fillimi i iniciativës për mbledhjen e fondeve për blerjen e një banese për veteranin e UÇK-s Arben Hrudi. Sipas Hoxhës Abdurrahman Bejtullahu nga shoqata Bereqeti, e cila edhe ka organizuar këtë nismë humanitare, është arritur shuma e kërkuar për realizimin e këtij qëllimi. Për një kohë më pak se një muaj ditë ka dashur marrë zotë mbledhen 40 mijë. Urojmë që muajin tjetër më shtatë më i shkurt, ta dozojmë qetet e banesës, kanë me tash mobilimi i saj, rregullimi i saj. Banesa është në gjendje të rregullt, është e re, ka 80 metra katror, 2 dhoma të gjumë me kuzhinë dhe ku në balkon. Jam tepër falendërues ndaj çdo kujt që na ka besuar neve, përmes shokëve të bëjnë për ne, përmes kolegëve të Keci që kanë punuar me ta, dhe çdo banesë që është mundu të jetë për krahnes, Zoti është shpëlat mirë të tij. Bejtullahu thotë se shoqata Bereqeti ka ndihmuar në shumë raste duke ndërtuar shtëpi dhe duke përkrahur familje në nevojë, por ky rast sipas tij është ndër më të rëndësishmit për organizatën. Rasti i Benit ka qenë shumë e veçantë, se Beni vetë natyra e tij ka qenë i dashuar tek populli jon, goj omël, në jetën ko kontributi që ka dhënë në luftën e ushtrisë të Kosovës, pastaj në TMK, dhe shumë kush e ka ditë gjendjen e tij, po jo kaq afër, dhe më të vërtetë është rast i cili shumë shpejt u mbledh të hollat. Arben Hrudi është veterani UÇK-s dhe që nga përfundimi i luftës nuk ka pasur mundësi të ndërtojë një shtëpi për banem. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Para se të ndajemi të ndjekim edhe një herë titull kryesor të këtij edicioni. Pas vërshimeve në Gjakov, urat ende janë riparuar. Katër marsi, afati i fundit për zgjedhje të presidentit të vendit. Shtatë mjekë specialistë të rinj shtohen spitalit Isa Grezda në Gjakov. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Miropafshi.